Policia e Shkodrës ka dhënë detaje të tjera në lidhje me ngjarën në Velipoj, ku humbiet e një 19 vjeçar si shkak i përplasjes së 12 lëndruese. Kështu në njoftim, thuhet ne vim të dy informacion të dhëna më parë në lidhje me përplasjen 12 lëndruese gjithski në thellësitë e plazhit të Velipojës, rreth 1 milje larg nga perimetri i sigurisë, ku sipas plagëve të marra shitës italian në 19 vjeç, humbiet në Spitalin Rinal të Shkodrës. Në vend të veprimeve të kryer nga grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë, u arrestuan në flagrancë shitësisë së 20 vjeç banues Napoli Itali, vëllai të fejuar së shitësit në lë që humbietën. Materialet i kaluan prokurorisë për veprimet më të hishme, për vend penale, vrasje nga pakujdesia.